dashuroj të kaloj jetën time me njerëzit që dua dhe me energji pozitive. A ka më mirë? Ka më mirë. Pjesëmarrja jote e fundit në festival ka qenë 2021-shin. Jo shumë larg, po edhe jo shumë afër. Çka ka ndodhur? Pse je shkëputur nga festivali? Vjen një pikë që lodhesh. Po jo se lodhesh për gjithmonë. Të kam edhe unë tundimet e mia shpeshherë dhe të them të drejtën, kam një këngë që besoj që është fiks për këngë magjike dhe kam dorëzuar këngë magjike, kështu që nëse pranohet, shaka është më bukur patjetër që do pranohet. Me një arsye. Ata do jenë pjesë e festivalit. Dhe e garës normalisht. Sigurisht. Një arsye pse ja vlen pjesëmarrja në një festival dhe një tjetër pse nuk ja vlen. Pra ka gjithmonë një balancë. Ja vlen pjesëmarrja në festival sepse është një lancim i këngës në mënyrë fantastike, sidomos festivali këngës magjike, ja vlen sepse vihesh në pozita konkurimi me pjesën tjetër të kolegëve, kupton se ku je lidhje me ata, mua më ka bërë shumë punë. Dhe nuk ja vlen sepse shpenzosh shumë. Është shpenzueshme. Patjetër. Po dua vetëm në kohë dhe energji apo edhe në para? Në para po flas. Investim prej vërtetë, me mishe, me shpirt dhe me para. A kanë edhe këto investime, a kanë kthim në vlerë monetare apo vetëm shpirtore? Të them drejtën, unë duhet gjeja një arsye që të mos ja vlen të pjesëmarrja në festival, po në fakt ja vlen gjithmonë për mua. Ja vlen, do të thet patjetër, do të thet, do të përthet në koncerte, në klikime, në të qenit prezent me publikun. Ata duan dhe jam mësuar që ty të të shohin në festival. Janë ata bile që më nxisin. Ashtu si dhe ty që më pyet dhe pse s'ke marr pjesë që ka lidhje me këtë nishin. Pastaj ti janë shqiptarët, do më lëre telefonin. Po jo, po po shoh pyetjen. Po shoh pyetjen. Po shoh pyetjen. Nga titër, nga bandur, nga titër në mësin. Durata ju ka bes. Durata. E bërë mos, e ke një jetë që to me bo, e bërë. Po e lamë në me thëmë? A, ka ardhur momenti të të qojnë prapë në Eurovision? Me shumë gjasa po. Me shumë jo këtë vitë. Jeta shumë e gjatë akoma s'kam baruar. Mos them që akoma s'kisha filluar dhe nuk e dija. Desha me thëmë për konkurimet, që shqiptarët janë të çuditshëm. Shqiptarët tonë për shëmbull, aman, prap doli kjo, prap do me marrë çmim kjo. Sepse nuk e kuptojnë që ti jesh prezent në një festival, nuk është gjithmonë me qëllim që ti futesh për të fituar se do me i marrë çmimin tjetrit. Po në qoftë se kënga ja vlen, drejtë të haj, lezotohet. Ja vlen gjithmonë. Pa tjetër. Their favorite, dhe të gjitha korave. Edhe si ti është për shëmbull kur edhe fëmijët e vegjël ndinë këngën tua, që pasi s'ka qenë në jetë në ato vite kur ke kënduar. Me vërtet është që unë shikoj prezin e ri që këngët i kam, i duan, i din për mëndësh, vinë goca dhe djem 5 vjetë, 6 vjetë që din këngën, edhe pse këngën unë e kam bërë 15 vjetë para sa të atë lindin. Për pushime duhet të shkurtimisht, keni bërë prenotime? Po, kemi në plan të bëjmë 2 periuda pushime të gjata. Njëra është nga jugu Shqipërisë, një tjetër është edhe më nga jugu, pastaj nga veriu lartë, nga Evropa lartë. Po jetën personale nuk po të kyre se nuk e sheqen. Po, jam tashmë ju e dini. Tashmë nuk ka asë të rëshim. Tani kam njësa pyetje, në lidhje me bashkëpunime. Kam zgjedhur njësa bashkëpunime shumë të famshme, internacionale. Ndoshta ti do jepi një version me Neta Tarifa dhe një këngëtar shqiptar. Me këtë do të bëje një këngë stili Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Me Alban Skënderaj. Olivia Newton dhe John Travolta. You're the one that I want. E po është vështir me gjithë quna ka që karamele, do me thësë. Me si kemi quna? Jo kemi, po qunat këtu janë pak si tu është natyrat forta. Po le të themi që do doja të shikoja në këtë pozicion e gjenë bush pepër. Nice! Nicole Kidman dhe Robin Williams.
Something stupid. Ajo është aktore, më shumë reciton në këtë. E vërtet. Gjithmonë personazhe shqiptare apo jo? Po, Enda Tarifa dhe dhe Erik Loshi, i cili më pëlqen shumë si vokal, si këngëtar, më pëlqen. Okay. Alicia Keys dhe Jay-Z, Empire State of Mind. Noizi, absolutisht. Do të pëlqen dhe një këngë me Noizi? E kene folur, kene gjetur ato pizza? Jo, por më pëlqen mënyra se si e trajton një këngë dhe se si se sa të bukur ka materialin, kështu që me siguri do jetë një sukses i radhës. Beyoncé me Sean Paul. Kë kemi Sean Paul në këtu? MC Kesha. Nice. Dua Lipa, Elton John. Yes. Alexander Gjoka. Me këtë do të bëjë një duet balad. Është pak a shumë me njëti jeti pyetësor, po të herë ndoshta me që të zbulojmë ndoshta ka diçka konkrete. Një balad, me këtë do të bëjë këtë duet. Diçka konkrete nuk ka, por me shumë knajsi do kisha bërë një duet me Florin. Më ma jesin. Nga bëhet Florin që a pjana? Mirë është, të pala. Me përshëndesim. Një hip-hop R&B, e ne dhe Tarifa, bën rimat i bën beat? Bëj, po. Una, shumë vite për para, kam pas një këngë ku kisha një pjesë repimi. Po, ju më tregoni, ju më thoni, më dimoni, më mësoni si të shohë, të dëgjohë, të dëgjohë, të harojë, dhe kështë të premirë, ka moni, më mësoni si të atëmë, përshme kam arruar. Po, anyway, është një këngë, është një këngë e madhe, bamshme, imja, që quhet a jeni usi unë, dhe një nga këngët pasardhës e të reja të mija, në versionin e albumeve me 4-5 këngë që janë shumë në modë tashmë, po, ne kam të tille, kam... Do dali shumë shpejt, kam të repuar, do dali shumë shpejt. Nice. Në tetor, nëntor.